Nëse nuk më nje, unë jam Shikim edhe mirë se vjen këtë video. E sot deshta me folë për vitin 2022, se çu kom për mu edhe çka kena arrit gjatë këtij viti, me i kqyr edhe disa statistika që i kom lidh për gjatë këtij viti. Mas pore keni po që si vjet jam kon shumë aktiv në YouTube. Do më thonë vjet kësi kohe e kom pas bo një plan që këtë vit me i bo 2 video njoft minimum, edhe me i arrit do më thonë këtë vit me qenë i disiplinum, edhe me i arrit me i postu krejt videot, mos me m'ik as nja. Kur e këshyrsha afat gjot, i bike 8 video në mujt, 96 video për një vit. Fatmirësisht që kjo është video e 99 që është të postu, edhe nja ka morë mas kësoj, edhe do më thonë 100 video janë publiku këtë vit në YouTube. Kur realisht unë desht me i plësu veç 96, po kur e poshtë është shumë ofër 100-shit, thash okej, thash edhe 4, po mundome me i postu. Edhe me thënë drejten kom pos pak frikë ose me thonë ndrojtje që apo muj me i arrit, se nuk i besojsha vetit që muj me konë qaq i disiplinum që me postu 2 herë njoft për 1 vjet e ren. Se zakonisht e dini që njëri është i motivum, mujnë e parë ose dytin, ose javën e parë ose dytën, edhe dikur janë nisin prap të fillu dyshimet në vete edhe për shembull nuk e ban. Po, fatmirësisht, tu ec kadal hapa sopi video pas video, arrita që me i postu këtë vit 100 video, vetëm në YouTube. Ku 95% e tëne ose ma shumë janë konë tutoriale. Do më thonë taktuk o kona i video tjetër që është veça tutoriale. Qëpi bjen këtë vit e kena bo edhe një kurs të premierës. Me vitin e kalum edhe këtë vit, ti e në gjendje me i këshyr komplet videot e Premiere Pros edhe After Effectit edhe me mësu sidomos Premiere Pro ADZ që thojnë shqiptar, edhe mund është me konë gjendje me editu për dikan, për një punë profesionale me tutorialet që gjinde në YouTube tash për tash, prej meje. Edhe për këto jam shumë i gëzum se kom arrit të me thonë jo veç punën tem me ditë veçone, po me shpërndo edhe te jo, edhe me ju bo juve me ditë sa ma shumë, edhe me ju pru të ardhuna ma shumë, se nëse e din një profesion dije që kime pas edhe pare ma shumë. Po përveç 100 video që i kem bo në YouTube, kom bo edhe Reels tjerë në Instagram ose me thonë TikToka, po që janë, do me thonë që kanë kërku editim për me bo trikat. Edhe ato janë konë këtë shumë të suksesshëm. Do me thonë me views edhe me lajka. Ky vet u konë mjafti suksesshëm se kom pos edhe fatmirësisht shumë punë edhe jashta YouTube-ës, që do me thonë punë që i baj për tjertë. Mëni me i po të website jam shqiptansalia.com, ku ka pos reklamat ndryshme, photoshootingat ndryshme e punë tjera që bohen me foto dhe video. Edhe i kom bo reklam një ndër firma më të mëdhoja në Kosovë, Arsikolës, që i falendrej shumë që ma kanë dho mundësi me bo video të në, ku edhe ka pos reklamat tjera për firma tjera. Edhe normal që shpresoj që kom e pos haloma shumë firma më të mëdhoja që kanë me bashkëpunu me mu. Edhe mas krej kësaj pune që u bo, i kom shtu edhe disa pajisje në grupin e pajisjeve të mija. E këto pajisje janë një lens 16mm f1.4, një DJI Ronin S stabilizer, një monitor për kamerë, DJI microphones që veç jeni të i po në video, edhe për fund e komplet një drone DJI Air 2S. Kjo do më thonë u konseti për si vjetë që u investu, edhe po shpresoj që dardhmën ka me shtu halo ma shumë. A i këshyëm disa statistika që kena mri në 3 platformat kryesore, TikTok, Instagram edhe në YouTube. I kom shkru qëtu në telefon edhe po ja u lexoj. Në TikTok, për gjatë vitit 2022, i kemi arrit 8.360.000 views, që ju falendrej juve shumë për këta views, se ju jeni konë ata që i kini bo like edhe i kini shpërndo, i kini komentu. Edhe 1.200.000 like-a. Ku në TikTok i kena 2 video që janë matë shikushmet, njona i ka 1.5 milion edhe tjetra i ka 1.5 milion. Do me thonë 3 milion views i kanë bo veç 2 video. Edhe TikTokin si vjet e përmbyllu me 54.700 followersa. Ka ecë mjaft mirë. Tash e kena edhe Instagramin. Në Instagram gjatë vitit 2022 i kemi arrit 1.800.000 views. Ku video ma i shikushme i ka morë 333.000 views, që u ka një video me kërë pak komedi. Edhe Instagramin e përmbyllu me 16.100 followersa. Edhe statistikat e senit kryesor që unë du mas shumëti është YouTube-a. Në YouTube gjatë vitit 2022 i kemi arrit 1.300.000 views me tutorialsa edhe video tricks. Do me thonë kemi ne gjithmonë në profesion edhe në mësime. Që është një sukses i madh me arrit me tutorialsa dhe video tricks 1.300.000 views. Video me mas shumë të views u koni shorts që i ka post 169.000 views.
Edhe video normal tutoriali që ka marrë mas shumë views ka qenë me 74.000 views, një video që e kom bo me petarte. Domethënë e kom bo shpjegimin asaj video. E që vjen që në këtë vit i kemi bo plus 3600 subscriber në YouTube, edhe përfundimisht jemi 50 subscriber larg 10.000 subscriber në YouTube. Domethënë tash për dash qëndrojmë në 9950 subscriber. Po besoj që deri në fund vitit i arrim 10.000 edhe në YouTube. Sa i ndajtëm krejt ka pak, me i miledh krejt bashk si vjet i kemi arritur në 3 platformat 11.500.000 views. Që jam shumë falenderues ndaj juve se ju e keni bo krejt që ta të mundur. E që gjithmonë shpresojmë që me arrit sa ma shumë të ardhmë. Por mos me zgjallë shumë, do shtë me kallëzu edhe pak jashtë YouTube se çka kemi mrej. Edhe si vjet i kom lexu 8 libra. Vjet nuk kom pas lexu asnjë libër, edhe e bona si qëllim tash të i lexoj disa libra për si vjet se nevojiten gjithmonë. Hajde pja lexoj titujt e librave prej ditës parë, domethënë prej të parë që kom lexu deri në të fundit. I pari është Die Gesetze der Gewinner by Bodo Schäfer. Domethënë ligjet e fituesit nga Bodo Schäfer që është në gjuhën gjermane. Edhe është shumë i mirë. I dyti është Presenting to Win, The Art of Storytelling. Prezantimi i të fituarit, arti i tregimit. Përgjithësi kuptimi i kësaj libre është qysh me tregu një historie sa më mirë edhe më qartë edhe më shpejt. Çaj libër ka prej Jerry Wiseman. I treti është 101 Things I Learned in Film School by Neil Landau with Matthew Frederick. 101 sena që i kom mësuar në film school, pe kuptonim bos titullit. I katërti është Ich kann das by Bodo Schäfer. Është libër më shumë për veten, se qysh me arrit me motivu gjatë gjithë kohës, me net aktiv edhe me bo sene të mira për vete. Domethënë, one muj me bo këta, prej Bodo Schäfer. I pesi është Der Weg zu finanziellen Freiheit, Bodo Schäfer dhe kë. Është rruga për me arrit në rrugën për me bo pare, me thonë ma shkurt, lirin e financa me pas. Domethënë, qysh mos m'ja bojt gajlën parë shumë edhe me pas gjithmonë. Po këta duhet me lexu këgja shpesh se është këgja i ronë edhe me të parë me thonë drejtën nuk është që kom kuptu hala o bashkëmirë. I gjashti është Proper Filmmaking, Cinematography, Theory and Practice by Blaine Brown. Flitet komplet për kinematografin, për ngjyra, për editim, trikat që ka me bo në rastit caktume, qysh me gjiru, regullat e filmmaking, ja vlen shumë e lexu. I shtati është Big Magic Creative Living Beyond Fear, Elizabeth Gilbert. Edhe kjo është një libër që tregoj se si funksionon prafërsisht ideja, edhe qysh me i qit idejat në praktik, domethënë mos me i hup, se shumë shpesh na kena ideja, shumë kena ideja, po pak prej tyne i qesëm praktik ose i hupum krejt. Edhe e tregon mënyrën se qysh me e zhvillu që ata ma shpejt, mos me lon me të hup, edhe me arrit me kriju diçka prej asaj ideje që i ki veç në krye. I pas na lexu 9 libra, se edhe një pas ka ik, nuk e pas na pas shkru ma herët. Edhe dy të fundit janë In the Blink of an Eye by Walter Murch, edhe kjo ka të baj me film bërje, edhe i fundit është The Technique of Film and Video Editing by Ken Danziger. Kaj se keni me pas në screen, edhe nëse doni me i marr, mëni me i marr në online. Shumica prej tyre janë kon online, 3-4 i kom pas këto që janë çato gjermanisht, që i ka ble edhe vllau i ka lexu, po tjertë krejt janë kon online, domethënë as nuk kom pagu, veç i kom downloadu edhe i kom lexu. Qëta janë kon në libra që i kom lexu për si vjet. E po shpresoj që vitin e ardhshëm me lexu halo më shumë. Se e kom pa që kam nevojë me lexu halo. Edhe kompletimi i fundit për si vjet ose arritja e fundit ka qenë kompletimi i B2-shit të gjuhës gjermane. Vjet të tërë i kom kry 3 tajla ose 3 pjesë, Sprechen, Hören edhe Schreiben. Edhe lesën tani e kom kry në korrekt viti 2022 që janë kompletu këto 4 certifikata. Tash pjeshet. Kjo është certifikata e Sprechen që është me 89 pikë. Që kjo është certifikata e lezën me 83 pikë, që 2 herë kom ra edhe herën e tretë e kom lënë me 83 pikë. Edhe Hören 63 pikë, edhe Schreiben 65 pikë. Domethënë, këto janë 8 katrat që janë kalu në vitin 2022. Si vjet i kom këqyr 26 film. Domethënë janë filma që janë bazu më shumë me këqyr në cinematic mode, në anën teknike më shumë. Edhe si vjet nuk kom pas shumë kohë me këqyr filma tjerë, se o dash më marrë me YouTube edhe me video tjera që shpedeni mo, edhe kom arrit domethënë me këqyr 26. Që vjet i kom këqyr dikon 50 ndokot edhe par vjet 70. Që vjen dikon për 3 vjet me këqyr dikon afërsisht 150 filma. Unë mas pari dashta mi falenderoj juve për çdo mundësi që ma keni dhënë me shpreh vetin, edhe më keni përkrah gjatë gjithë kësaj kohe, se u banën këgja disa vjet që po merrna me video, edhe nuk keni mungu asnjëherë. Ju falenderoj secilit, i shoh gjithmonë mesazhet që i shkruani, edhe ju uroj edhe juve gjitha të mirat në jetë. Ju propozoj që me mësu çdo ditë,
me studiu sene, me provu sene të reja se kur gjo nuk hup se provën. Denzel Washington ka thonë, nëse nuk jetu dështu, atëherë as nuk jetu provu kur gjo. Kështu që besoj vetit, mojeni disiplin, krijeni plan afat gjatë se çka dën me arrit, mos i këshyr senat veç sot për nesër, se ku te këshyr sot për nesër duket që nuk jetu bo kur gjo, po momentin që i arrin kadal mas një viti ose 2 vjete e shen largësin se ku je kon edhe ku je tash. Edhe gjithmonë mundohu me u bo maj mirë se që je kon dje e jo me u krahasu me tjerë. Jepi vetit vlerë se gjithmonë ka më të vlerësu kjo, prej njerëzve tjerë e shohin njerëz, edhe nëse ti nuk jetu e vrejt, njerëz e shohin që jetu bo diçka për të mirë. Shpresëm vete, duj njerëz tjerë, duje edhe vetin, thuj vetit që i suksesshëm, thuj që munësh me bo sene, edhe krijo diçka për këtë botë. Okej, unë ju falenderoj shumë edhe shpresoj që kena më po prap. Ju du shumë, peace out.